Când vezi că faci, când vrei cu totul. Pak mai fil, un susi și n-am dat de nevă, ce e un sătul băitoi, ce e un tipo. Po, ne, o sărie, atât de amen să uite, po, vien ce atât băi. Po, ce spuna me ju? O në thot e meri. Po, ce e desu më do? Rata. Qëta unë Baci Daud, jemi pran në varit të ti për të kujtu veprën dhe jetën. Për të nderu Baci Daud, juftoj të mbajmë. Lavdi. Lavdi. Në emër të ju falemendorim të gjithë dhe që mirë një pqes në përkujtimin e vdekjes e martirit ton. Ju falemendorim të gjithëve dhe ton ata të cilët majnë flamurin lartë dhe gjithmonë që jemi bashkë dhe të marëm sim nga njerëzit ton të cilët i kemi këtu dhe ata të cilët i kemi përsil dhe janë aktiv në qëshet komtare. I lusim të gjithëve të bëjmë një dua, një lutje, dhe pastaj shkojmë. Amin. Audhu billahi min e shajtani rrëzë. Faleminderimi i qoftë Zotit, i cili na bëri prej atyre, të cilët janë besimtar, dhe ata të cilët kujtojnë dhe punojnë urin ton, kombin ton, gjuhën ton dhe fen ton, ta mbajmë sa më lartë. Gjithashtu kur dalëm para Allahu Xhelleshanu dhe Zotit, të jemi dëshmitar në njëni qetit, se jemi ata të cilët kemi bërë obligimin, si shtote dhe përshëshe komptare, se dëshire Allahu Gjellëshanu vë Gjellëshanu është që ne sliman. Gjithashtu lusë Allahu Gjellëshanu, këtë merhumin të është, dëshmorin të është që kemi përsil, për gjitha aktivitetet të cilët i ka bë, do të marën fritin që Allahu Gjellëshanu përmendën në Kur'an, punoni thot, mos haroni kush jeni për kom, për